Gonja zotrimi mbroma në 20 vjet aktivitet të Top Channel, kjo sot e mund të ketë qenë ngjarja më e rëndë. Një gjë është e sigurt, mbas çdo ngjarje ne bëhemi dhe ngrihemi edhe më të fortë. Jemi me profesor Papin, profesor Mimbroma dhe mirë se ka ardhur për çështë sportive. Një koment vetëm nga ty do doja profesor se pastaj ne kemi ditën tonë sportit. Por nëse i gëzojmë këtë sistemi, është liria e fjalës, liria e shprehjes që na ka munguar në sistemin e djesh. Dhe pa pushtetin e medias, ne nuk do ta kishim instrumentin e duhur. Kush godit median, për cilin do motiv, godit lirin. Por a liria bie sistemi, të humbur jemi të gjithë, po më të humbur janë ata që gjuajnë me armë. Ecim pa uka. Mirë, sidoqoftë nis aventura europiane për kombëtaren shqiptare, megjithse një rezultat 1-0 për Polonin, ne gjithsesi morëm ndjesi shumë të mira. Kemi shumë për diskutuar sot me të ftuarit tan. Kështu që Gzim Sinemati mirëmbrëma, mirë se vjen. Redi Upi. Mirëmbrëma. Lorenzo Emini. Mirëmbrëma. Dhe Armaldo Flogjeri, maestro, mirëmbrëma, mirë se vjen. Tan Stoka. Mirë se erdhe. Olta Sheta, mirë se vjen. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Kemi dhe në lidhje Skype. Kemi dhe në lidhje Skype gjithmonë ndeshë kontares mikun Tom Peço, direkt nga Zvicra. Peço, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Edi, mirëmbrëma, Alicia. Mirëmbrëma. Për të kompletuar. Edhe nga naime, në ngushëllime dhe familjes në diri Palkola. Falemderit, oke. Që më të sinqerta. Falemderit, Peço. Ne nisim direkt diskutimet, sepse sa po përfundoi ndeshja me Polonin, dhe ishte një ndeshje që ne e prisnim shumë dhe si thot Alesia, patëm disa sensacione pozitive. Redi Upi ishte në koment sapo dolim në Digital Daily Agën dhe është pak patëm sensacione pozitive, domethënë ka disa ndjesi, ka diçka ndryshe edhe për Redi Upin. Kjo ndeshje parë e kësaj epokës. Sa për të hyrë në temë, sensacionet ishin pozitive, nëse nuk do ishte përshmëria që ne kemi për këtë grup. Pra neve ky është një grup ose këto janë eliminatorë në cilat neve duhet t'ja dalim me sukses. Këto nuk janë eliminatorë në cilat neve duhet të marim humbje dinjitoze, ose të presim një progresion gradual. Duhet kuptuar situata e trajnerit, duhet kuptuar situata e grupit dhe mungesave. Sensacionet ishin pozitive, sepse Polonia është një skuadër e cila është një skuadër, me thënë drejtën, duhet të jemi kujdesshëm, po që një skuadër e dobët, pra në raport me ato Poloni që ne kemi luajtur, dhe të vjen keq që na mundi një skuadër e cila nuk bëri shumë, do thënë edhe cilësisht, po thënë edhe në intensitetin që i punoi lojës, edhe në raport me rastet e krijuara, pra morëm disa konfirmime nga disa lojtarë të rëndësishëm, por na shtohen enigmat në grup, se edhe Moldavia barazoi nga ana tjetër me Çekin dhe duhet të jemi gati për të shfrytzuar këtë situatë. Mbase unë kam thënë që kjo është një gjeneratë shumë e mirë lojtarësh, përveç mungesave që kishim sot. Dhe neve tashmë mbas sa ndeshje nuk duhet të kënaqemi më me sensacione pozitive, por duhet të kënaqemi me pikë dhe me progresion real përpara. Dhe the shumë bukur atë iko koha e humbjeve dinjitoze. Peço, marrim dhe një koment nga ty. Rim gjithmonë ke sensacionet, nuk e di, domethënë rim ke fjalë sensacione pozitive, pastaj secili t'japi dhe një këndvështrim të tij për këtë që sapo pam. Peço. Se kjo është e vërtet çfarë ta rëti po dikish, dhe un jam me atë më tepër me atë ndjesinë e një humbje dinjitoze që ne jemi mësuar shumë herë me ekipin kombëtar. E marr shumë të mirë që në fakt një trajner Silvini është trajner i ri që ka ndeshje të parë sot, i duhet kohë të aklimatizohet me grupin, me Shqipërinë, me gjitha problemet që kemi ne dhe do një kohë më tepër sa një ndeshje. Megjithatë, unë e thashë dhe paka shumë e diveri emisioni pasod që në radio të premten, mendoj që nemi më tepër optimistës duhet për këtë ekip kombëtar, për pritshmëritë që kemi, sepse putem gjithkohës me ide në zdo eliminatorit që ekipi kombëtar du të kualifikohet për botërose në Europian, që për mendimin tim nuk du të jetë kështu, sepse duke ma të parasysh edhe ta kundërshtar që kemi, që një farë mënyrë është një grup më i lesë të tjerët, Polonia dhe Çekia në krahasim me ne janë shumë më lart në gjitha drejtimet, duke marrë që nga vlera e ekipit, duke marrë që nga historiku, duke marrë që nga kualifikimet botërore europiane. Kështu që ne për mendimin tim ai objektiv do të ishte pak më realist, do të thotë për mua të nisemi nga vendi i tretë dhe pastaj nëse ka vendi i dytë do të jetë një sukses i madh. Por mendoj që pritshmëritë janë shumë të larta, ndoshta edhe nga një kadër një trajner i ri, uaj që thonsoi në famë Redi Rehen që atë periudhë që bëri një futboll sipas mënyrës së vet. Dhe këto pritshmëri për mendimin tim janë një farë mënyrë edhe frenuese edhe për opinionin sportiv dhe ndoshta edhe për ekipin. Sinemati, rrim gjithmonë ke një opinion i parë për direkt mbas neshjes. Edhe ta lidhim me Erën Silvinjo. E di si është
Manush, sepse njerëzit prisin që Silvino të ishte magjistar, jo thjesht një trajner. Janë lodhur njerëzit. Ne jemi rritur me humbjet. Me humbjet jemi mësuar. Ai thotë Redi, ne nuk i shpëtojmë dot. Ndoshta nuk quhet humbje dinjitoze, po njerëzit me veten e vet, ata që marrin vesh nga futbolli, duan t'i klasifikojnë humbjet. Çfarë vlerash pozitive kishte kjo humbje, se edhe nga humbjet mëson më shumë se nga fitore. Nuk diskutojmë. Se me fitore flegjum kollaj, kurse humbjet, nëse ai që i ndjen, ai që i ndjen futbollin. Nuk diskutojmë. Them që nga humbjet mëson më shumë se nga fitoret. Unë do thoya që diçka ka lëvizur. Do thon deri tani, Redi Rija kishte bërë një impakt shumë të parë, domethënë gjithë thonë ka energji pozitive. Është njëri që komunikon, i takoj kokën kokë ata, do luajmë shumë. Dhe me thënë drejtën, diçka ndryshoi në lojë. Po, për Silvinjo. Them për Silvinjo. Po. Diçka ndryshoi në lojë. Po jemi ne vetë pasaj që i ndërlikojmë gjërat. E para është ajo që ma vodhi mendimin Petro, se e thamë dhe në radio të premten, që kush është ai që cakton objektivat tonë. Ka një logjik, qa vëndizum në edicionin tjetër, si dështuam në lojë, dhe pse kërkojmë me dojë mos që t'jemi në evropian ose në botror, nuk është me normë. Na doli dhe këtë një logik që të kualifikohesh në evropian dhe botror, do të ketë... Lutem. Do të ketë një logik. Rezultatet, niveli lojës, rendimenti që ka ekipi kombëtar, dhe të pranosh pasaj kualifikimin. Kurse ne s'ku ne shtyp njëri butonin dhe shkojmë mrapa kësaj pune, dilte që nga kreu, dhe ke futbolistët thonë, do fitojnë Poloni. Mi çfarë baze? Pse u mund nga Çekia? Ajo histori një ndeshje, që u mbyll brasa ndeshje. Nuk ishte parë në herë që Polonia të binte për një raund, 3 minutës, të pësonte 2 gola. Është e vërteta, i thotë Redi, që është Poloni tjetër, është e dobët, kam dëgjuar që kanë probleme brënda, janë të pa motivuar për ekipi kombëtar që në botëror, kanë pas historira me premiot, me parat, me kontradiktat me njëri tjetërin, dhe vetëm një ekipi tjilë mund të shpërfirohet ka shpejt kur ka probleme të tjila brënda. Unë do të thoja që kjo humbje, mi e besim për Silvinën që do të ndryshoj qëndrim kombëtarja. I kam thënë që objektivi jonë duhet jetë që ne të dim se si luan kombëtarja. Mos merje me numërim pikësh. Retë numërojmë ca vlera në futbol, se me pikemi loth. Profesor? Do të thoja diçka ndryshe, jo se jam kundra me këto që thanë para folësit. Ekipi është kombëtar se vesh fanelen kombëtare, flamurin, kuqezi. Por në kuptimin e cilësisë sportive, ky nuk është një ekip që del nga kampionati kombëtar. Prandaj, ajo që tha Redi që ne duhet kërkojmë nga ky ekip, nga ky brez, është shumë e drejtë. Pra kemi një portier në Port që deri dje luante me Lacion, kemi një mbrojtës që luan me Romën, kemi një mbrojtës tjetër që luan me Lacion, kemi mesfushorin, Cervelon, Trurin që luan me Interin. Pra, këta duhet ta masin veten në fush, jo thjesht si lojtar të një kombëtare të vogël, të një shteti të vogël, po si lojtar me vlera tregu që matet me cilësin, me ekipin që luajnë, me vlerën monetare që ka në treg dhe me trajningun që bëjnë, sepse ata trajnohen me trajnjerë shumë herë më të mirë se sa trajnjerët që kemi ne në aktivitetin kombëtar. Duke sigurisht elementi i dytë, kombëtari jon këto profesor. Ja, një sekond. Elementi i dytë është mua më pëlqeu Silvinjo që një lojtar që konsiderohet disi talentuar, por dembel, si Yasir Hasani, emer, pasi e ka ndjekur në Korenë e Jugut, dhe e fut, dhe në pjesën e parë, a ishte lojtari më i mirë në fush. I vendosur më mirë taktikisht, i kthjellët më ndërisht, mori 3-4 faula, të gjitha goditjet e lira i bëri precize, po kështu një lojtar që deri dje, para disa vjetësh, Ramadani ka luajtur në kampionatin tonë. Të shti, a mund të afitonim, a mund të barazonim në këtë ndeshe. Ne i kryuam rastet tona, nuk arritëm do të shënonim, sepse duhet thënë një që, Polonia ka në port një nga portierët më të mirë në qarkullim, që bëri pritje të cilat portierët të tjerë mund të mos i bënit, qofta atë të Uzunit, qofta atë të Aslanit. Të shti, gëzimi ka drejt kur thotë që fillimisht duhet i masim në mënyrë shkencore mundësit që ne kemi. Pra, këto matën laborator, këto matën trajning. Unë gjatë gjithë kësaj kohë, ndoqja median, dhe në asë një media sportive, në asë një studio sportive, nuk pash një analizë konkrete të dy ndeshjeve të fundit kombëtarës tonë me Poloninë. Ure të bënë një analizë, pse u mundëm 4-1 para 2 vjetësh në Poloni? Pse u mundëm në Tiranë?
në futbol nuk shkohet me entuziazëm, ma dje në asë një fush nuk shkohet me entuziazëm. Entuziazmi i vazhdushëm, thot Qeovi, i pa kontroluar është munges fantazie. Pra ne do të matemi konkretisht. Tashti Moldavia, një ekip që ne logarisim që do të mundim atje, do të mundim dhe këtu, se kemi parasysh para historin, barazon me Çekin e cila turproj Polonin para 3 ditësh. Pra e kupton çfarë bëhet, futbolli edhe me ekipet kombëtare nuk matet me vlerat nacionale, matet me vlerat globale, sepse shumica e futbolistëve të kombëtare luajnë në tregun global. A kështë marri barazim sot me këtë grup që kena, disa mirë do në ishin gjërët? Jo, dhe mund. Olta. I meritonim faktikisht barazimin. Një në njëshin, po, për rrëbëthe. Po, rrëbëthe. Për barazimin, e meritonim, se realisht kemi luajtur mirë, krahasuar me ndeshjet e tjera, pash një kombëtare më ndryshe, pash një kombëtare të hedhur në sulm, jo ajo kombëtarja e hershme, që 90 minuta mbylleshe vetëm në port, dhe të tjerët luanin vetëm në portën tonë, kurse 3-4 raste, për ne janë, nuk janë shumë, po dhe pak nuk janë. Sidomos Hasanim ka pëlqyer shumë goxha sot. Marim nga një opinion të parë nga Tani dhe nga maestro, të lutem. Unë jam qik kritik, jam se si natyre dhe ti di që unë e dua shumë kombëtarën, e ndjek gjithandej. Problemi është që unë vazhdoj të them që aty është një klan i vjetër i kombëtarës, që luajnë, nuk e meritojnë të luajnë. Nuk ka Shqipëria një mbrojtës të majtë, nxjerrim 300.000 lojtarë. S'ka Shqipëria? Për këtë këtë emra. Kjo sa jo dashur. Se luan nysë. Nuk ka. Po edhe te Lazio majtas luan nysë, kështu nuk ka. Tash jo, Jemin, lutem Jemin. Isak po luan. O Jemin, lutem. Ke Lazio po luan shumë mirë dhe ka rit performancë. Po luan dhe majtas mirë. Dhe ta them se lutem tas. Kemi nuk kemi luksin e të ndroj hyzën besoj tani. Manush, këta që kanë sot Manush, po që për luks, nuk kemi luks të harrojmë një lojtar si Roshi. Sepse ka dhënë kontribut për këtë kombëtare, për atë për ta ngritur lart atë lojën sulmuese më shumë se lojtarët e tjerë. Kur kombëtarja zvaritej në mbrojtje, ishte Roshi që jepte gjithmonë vertikalën. Sa çështi një emri më. Aty do të jetë. Po dolësh me emra, ke plot arsye se ne kemi grumbulluar aq shumë lojtar sa njerëzit tonë se mungon këy, mungon këy. Po. Ne themi që kemi zbuluar talente. Një pjesë lojtarësh kanë luajtur, kanë luajtur, sa kanë luajtur mirë, sa ne gjithë na u duhet luajtin, na luajtën mirë. Ishte ndeshja e parë e Silvinjos dhe me Iran trajnerit në sy, gjithë të kemi bërë ne, kur luajmë futboll, vite trajneri i ri, me rasë për trajnerit luqim mirë. Dhe shpresoj që mos bjejmë prapa të ku kemi qënë. Me klajnë atyre lojtarëve që me ndoj unë. Tjetër përsa një, redi, s'ku kom, se sa mori kjo? Se kuptova unë? E mërë dy ndeshje, se i ri. S'ku ka me atë që bërë ndeshje në fundit. Po? Me Italinë mos ga bërë. Pikërisht. Iso me Italinë, ka bërë performansë shumë mirë, që ka më të mirë në fush. Dhe shpecie e ti dhe mund të bënde punë, por po shumë, por neve, ashtu si shkoj pjesa, po themi, pjesa e dytë, në cilën neve donim të sulmonim, unë nuk besoj se është vetë në qështje e emra, shumë, neve, mua Silvinjo, përveç aty e përshtypjeve të mira që unë kam për të si njëri dhe me atë që bëri, mua më duki nuk guxoi dhe shumë dhe gaboi dhe diçka, do të thonë, unë e thashë në koment, unë mendova që Astani do të alinte në fush, do të luante Bajramin në vend të Ramadanit ose të Jasulës, pra, që të shtyi pak më përpara skuadra që të dëntonte pak më tepër, por do të thënë ky është gabimi i vetëm si base i Silvinjos, që ai mbase po ky plani i pjesës së dytë i funksionoi deri fare pikë. Po kënaq sot. Rastet ishin aty? Ishin raste pra, po u kënaq edhe mbas edhe me një humbi 1-0, se bën llogaritë të tilla që nëse ti fiton do i lut golavarazhin mes. Nëse neve mendojmë kualifikimin. Jo, mirë 1-0 ose 2-0. Unë mendoj atë. Diskutohet pastaj gjithë bash. Se ka llogari më brapa. Maestro, tani unë duhet të them ty që ti ke njohuritë e futbollit, i ke niveli të lartë. Dhe këtë gjë e ka konstatuar me Gzim Sinematin dhe Red Jupin kur ti na vizitojnë Top Arena. Dhe ndeshjen e kemi parë bashkë. Komenti i maestros për ndeshjen. Po tani kishim frikë. Për para se ty në Big Brother i tham që mos hajte këtu ka ne se unë already po rrezikohet. Problemi është i tillë. Nuk e dinim që do i bëj Big Brother. Problemi është i tillë që ne u qetësuam kur e pam Big Brother u qetësuam. Se tham se paska më ne. Dëgjoj, themi gjë me çapë këtë maestro. Kto veni merr shumë kollaj, po nga që ka oferta të rëndësishme tani, nuk hyn më sy. Kështu që rinë. Dhe kaq kollaj është merr këto. Tani un gjithmonë jam i mendimit që duhet të qëndrojmë pak me këmbën tonë. Lutem, po maestro. Unë e pash ndeshjen dhe praktikisht ndeshja ishte në një nivel të barabartë. Kishim një ekip që edhe mund ta fitonim ndeshjen dhe mendoj që trajneri ka ndryshuar një koncept loje. Është mendoj që është në një koncept loje të futbollit spanjoll.
Duke parë tash edhe këto presionet që ushtrohen kundër lojtarëve, që ne duam të fitojmë ndeshjen se s'bën e japim një situatë vështirë, mendoj që nga ana psikologjike lojtarët duhet të jenë pak më të qetë, sepse po të vëmë re Ozunin, kur luan në kampionatin spanjoll, ai nga ana psikologjike është shumë më i çliruar, luan me një dashuri të madhe. Edhe ekipi e suporton dhe tifozat e suportojnë edhe kur ai bën gabim. Nuk e vën përpara një vështirësie shumë të madhe, që pse bëre gabim do të kishin bërë gol, do të kishin fituar. Mendoj që edhe trajneri ka në dispozicion shumë lojtarë, nuk jam i mendimit që paktën neve t'japi mendime që duhet heqi këtë, të vë këtë, të fusi këtë, të nxjerrë këtë. Jo, kjo lidhet shumë bukur me atë që tha papi. Këta janë super profesionistë këto gjërat e veta, pagohen si profesionistë, ke Interin nuk lë njerëj mos thjesht. Trajningun e ke nivele të larta, kur vjen ke Shqipëria, mos na zvoglon pak Shqipëria, them nga ana, domethënë nga gjitha anët bashkë, se ti, si qa po diskutonim, nga na fizike vinë në sy defektet, nga na organizative, parcela jote që se kontrolon mirë, dridhja këmve, gjitha të që i patëm që pjesë të parë. Mendoj që euforizmi nga njerë për të dhenë maksimumin dhe shpirtin e garës, dhe me thënë, neve i neglizhojmë ato, ose më sakt, lojtarët i neglizhojmë ato pozicionet e tyre që kanë loj, dhe në qoftë sa ta japi maksimumin dhe kenë në vëmendje të gjitha ato porositë që jep trajneri, besojnë se situata do shkojë më mirë, edhe goli vjen edhe më lehtë, por nga euforizmi ndjekim topin aty ku s'duhet ta ndjekim, ku i takon një tjetri apo mënyrën se si janë kuadratet në mesfush, jam pak shumë euforike dhe shpenzojmë shumë energji, dhe duke shpenzuar shumë energji nuk arrimë rezultat. Ja, ti pak me themeli. Lutem person. Shpirti duhet shqiptar, mentaliteti duhet evropian. Dhe Balkanës, ne? Si ka nëzirë? Me kash pak... Se presori thot që aji po... Me kash pak pjale thot gjitha, që do tani? Kur lute i Interi... Shna lukë. Se mirë tha presori, se aji lute i Interi, Roma, Lazio... Po po t'i shosh, këto që thot presori... Po? Kumbullat e Roma skandali, vetë me karton të kush që dalë në që përndeshje. Hysaj, me komptare nuk ka lyta si e, unë sa maj mund të këtë lyta me komptare. Nësë folë si ti pozitë partizani, që si do ndoshë të gjithë partizani me Lazio. Jo me jo, të temë realitetin nuk, plasë të mamë, më falë, me gjithë respektin që kam për tanin, me gjithë respektin se e kam dhe të familjes së partizanit, ekipi jonë komptar ka nevoj për mështetja. Nuk diskutohet për nuk. Ka nevoj për këshilla pozitive, dhe këshillat pozitive edhe në këto studio, japin ekspertët, profesionistët. Nuk do t'i nga të rëjmë gjërët është. Se pasaj bje se kur bëjmë tifoz lëk. Loja e ekipit tonë sot, ishe një lojt dinjitose. Qoftë në mbajtjen e topit, qoftë në vendosje, qoftë në shpirt në garës, qoftë në rendimentin fizik e tjera. Tashti, u mundëm nga Polonia në Arshav 1-0. Por e posuet dia mundet 3-0 mërënda në Stokholm nga Belgjika. Qa duhet thota jo, Suedia? Finaliste e botërorve dherën kaqë në disa botërorë. Pra... Jo, ma, pa, për është kjo rrasë... Më falë, jo, ja të marojë. 80.000 njërës në stadion, bas një umje 3-1, të Polonisë, 80.000 njërës në stadion. Qiko, dëshira e gjithve është që ne të ecim, të kualifikohemi, mundësisht të shkojmë në Evropianin e Gjermanisë. Por, ndeshje duhen marë një nga një. Dhe sot flasim për këtë ndeshje. Mund të ndodhi që në një ndeshje tjetër me Moldavin të luajmë më dobët, po mund të ndodhi që të luajmë me Çekin shumë herë më mirë se sot dhe të shënojmë. Të shpresojmë. Prandaj, sa ka filluar kjo punë? Të mos i vëmë piketat deri në fund. Sot pam një ekip që luftoi deri në fund për të marrë pikë. Shansi që kemi ne, portieri i tyre bëri pritje jashtëzakonisht të bukura. Mund të ndodhte edhe kjo që tha Redi, që ai mund të guxonte për të qenë më sulmues me ndrimet. Por, mendoni, në qoftë se ekipi jonë kombëtar sot, larkë qoftë, do të mundej 3-0, trajnerin e ri, do të akryqëzonin që sot. E do fillonin, ku e gjetën, ku e morën, pëse s'ta pytën, pëse s'bën. Sepse ne, për të bërë shere në për studio, e për të treguar të gjithë ekspert të klasit parë, jemi kampion. Të fuzi, kush e meriton, presor? Të luaj kush e meriton? Nuk mendoj. Je dakord për këtë pjesë? Po tash jemi është trajner, do kemi ne. Do vini pyetje se ti e ndoqe me vëmendje ndeshjen. Tani ti ne, domethënë ka demokracisë, ne kemi edhe tifozë. Ky është tifoz, flet me gjuhën e tifozit. Por profesori ta tha shumë troç.
ne nuk kemi në qarkullim më të mirë se këta që janë aty brenda. Se po ti kishim, mos mendoti që do mungonin, siguroj unë për këtë. Po të gjimshitë do luante gjimshitë. Po patjetër, broja po tishte do vi broja. Do ishte do luante. Ishte lojtari spanjoll ishte ai. Jo, a jemi në rrugë të mbarë, a jemi si në rrugë mbarë se këtu do nuk mendoj. Ka pse që do të fapi, ai ata mbështesin kontar. Okej, nuk mendoj se ka një tifoz sot shqiptar që nuk është i kënaqur me ndeshjen. Kam idenë pra. Rezultati patjetër që sta përqesë 1-0 pra humbin ato. Dhe jo të flasësh me tifozlik që ne jemi me kontar. Po sot po lu Shqipëria sa po ne sistemi. Nëse shikon edhe ndeshjen dhe statistikat dhe të gjithë se si u sol kontarja sot, të jep shpresë që mund të luftojë për vendin. Polonia vonon të ndeshin sa gjëra që kishin pak e rivalë. Pesë gjuaj, shiko, pesë mundësi për shënim ka pasur Polonia, katër ka pasur Shqipëria. Dhe ne kishim edhe më të pastra rastet. Dhe ne një gol na duhet sot që të flisim komplet ndryshe, do thoshim jemi bërë ekip i madh. Ajo që na dëmton ne, Edi, mendoj që na dëmton edhe si Ballkanas jemi, jo vetëm ne, na Ballkanas që di se Ballkani është Kroacia, Serbia. Jo, dakor, po me aty futemi dhe. Ajo që na dëmton ne Ballkani perëndimor. Është vetëm kjo që ne kemi deklaratat shumë bombastike para se të fillojë ndeshja. Po po këtë po ma kanë. Ajo mendoj që të gjithë këtu ke pasoja tha kujdes. E frynë edhe situatën në një formë të tillë që se kujtoi pason. Jo, si thanë në emision të pasoja pa. Ne çekinë dini informacion të kundërshtar. Po zbulum që neve na dolën gazetarët dhe thoshin kundërshtari jon direkt është Polonia. Çekin sa llogarisin fare. Del tani bëhet nesër me çekin. Shikojnë çekin, nuk më bë pas kënë punë me çekin. Pra me mentalitet neve, sigur për luin për vëndë e bërë. Unë janë të kemi mund të avim për para. Sa për e thash, kam frikë se dhe ishu të faroë, që kemë mos të atërëbi objektivim. Një miku im, një miku im që jetonë atë e ishu të faroë, papi, më tha që dhe atyru ju buqemi që ramë në grupë. Që që duhet kemi mëndja. Dhe një fjalit lutëm. Ajo që ishte pritshme sot, nga të gjithë, ishte që ekipi kombëtar do sillej kështu, sepse është ndruar trajneri, frymë e re, të gjithë duan tregojnë se sa vlenë, dhe kjo s'diskutohet. Por në qoftë se do kishte guxuar, se edhe unë jam dakord me atë që thotë Redi, do kishte guxuar, edhe mund të merrim i barazim, por Redi ai kishte rrezikshmëri shumë të madhe, që ai mund të psonte edhe 2 edhe 3 dhe pastaj do të ishte hedhur në unë mendoj nga minuta e 70-75, pra nga 12 shorë Gjasula sidomos, se shive ka një logjik. Gjasula po luante si qendrëmbrojtës. Pra në momentin që kishin topin ata, po futej midis 200 metra ose po zbriste poshtë. Në atë moment nuk kishte edhe nevojë më, sepse sulmuesi i tyre dhe Lewandowski dhe sulmuesi tjetër që bëri golin, të dy po tre kishin po vinin shumë, po vinin mbrapa në mesfush. Dhe aty neve do kishim nevojë për një lojtar. E vura re një top që humbi Ramadani aty përpara mbrojtës edhe Gjesul Ramadani s'po dinin çfarë bën. Ramadani dy gabime aty në çfarë për një lojtar tjetër, si Aslani, i cili në atë pozicion e bën shumë mirë, ka tjetër cilësi fizikisht edhe Aslani. Dhe Gjasula, sepse nuk kanë minuta në kam, tani si do që tjetë. Ka dhe diçka tjetër. Atër, të amin diskutimin. Ma për para se të shkojmë në Zvicër, ora është 11:22 minuta, mos kujto se kemi vetëm ti Peqo, e kemi dhe ne, se ne si edhe Verde Watches, në Tiran, për gjithë. Mirë, ndërkohë do të zgjeroj pak diskutimin dhe me Peqon, doja një analizë teknike nga ana jote, edhe bëjmë pak dhe krahasimin në kohën e Rejës edhe në kohën e Silvinjo, sa i përket formacionit, lojtarve, edhe çfarë ndryshime shpatëm, le të themi, cilat janë pikat pozitive që ne fituam? Shiko, mendoj që Silvinjo një farë mënyrë ishte pak i penalizuar në ndeshjen e parë, sepse i mungonin shumë lojtarë titullarë që janë lojtarë të rëndësishme në ekipet e tyre të europiane kur luajnë, edhe në një farë mënyrë me këtë lojtar që në pozicion ai bëri deri diku mirë. E para fare ndryshimi i parë kryesor që e pam të gjithë besoj ishte ndryshimi taktik, vendosja e ekipit në fushë, nis nga një 4-3-3 që pastaj bëi fleksible në 4-2-3-1, 4-1-4-1, por krahati ishin shumë mirë të populluara me Asanin dhe me Uzunin, që galleshin sulmuesi kryesor i ekipit. Mendoj që diçka çaloi mes fusha me dy lojtarë si Gjasula e Ramadani, pak a shumë lojtar të njëjtit tip që nuk i dashur nga ana ofensive e ekipit. Aslani bëri shumë mirë. Madje pati edhe disa raste shënimi. Dy raste shënimi mos gaboj Aslani, një pati Uzuni shumë të pastër. Kështu që nga ana taktike ndeshja Silvinjo e nisi me fjalë me një mënyrë progresive ofensive, që do të thotë ishte më pozitiv për të luajtur futboll sesa për të mbrojtur. Në pjesën e parë Polonia na vuri pak në vështirësi me të ndërtën, sepse ishte një ekip që duke që ishte ekip i plagosur nga ndeshja me Çekinë, donte patjetër të rregullonte imazhin para tifozëve të vetë. Kjo u dukno edhe para me një presion territorial që bën, por nuk është se ishin shumë të rrezikshëm.
Dhe goli erdhi për fat keq në minutën e fundit pjesës nga fundi pjesës parë nga një ndoshta nga një pakujdesi. Një gol i shënuar shumë mirë me thënë drejtë me këmbën e majt nga lojtari polak. Dhe pastaj pjesa e dytë në një farë mënyrë është ajo që Redi që duheshin pak forca të reja në mesfush, sepse në sulm nuk është se kishim shumë alternativa. Mendoj që Aslani duhet të luante së bashku me Bajramin, Nedim Bajramin në një farë kohë për të më tepër ofensiv, për të më tepër pikë të fortë sulmit. Hasani bëri shumë mirë, unë nuk da kisha ndruar aq shpejt personalisht. Nuk do të futem fare në gjykime taktike të Sevillës, sepse ai e di më mirë situatën. Por ky ekip në një farë mënyrë tregoi diçka tjetër, një fytyrë tjetër në krahasim me atë që bëri Edi Rea. U mundëm 1-0 me Polonin, do ta themi këtë, është një kundërshtar direkt, një ndeshje që në mënyrën se si është grupi jon e na penalizon pak, sepse llogarit ishin me një pikë në Poloni, duke patur parasysh që edhe Çekia dhe Moldavia do të ardhmen ka përcën kundërshtar. Po analizojmë pak vetëm peçat, lutem. Analizojmë pak golin, po golin që psuam, sepse na shpi veremin ai lloj goli që ne psojmë në ato 3 minuta të çmendura të panevojshme fare. Nuk e di çfarë ndodh. Rim serioz, të konsoliduar. T'japim iden, aty shturemi papritur dhe psojmë. As qendrëmbrojsi edhe portierin kur e duam aty nuk e jep vetën, çfarë ndodh? Pikërisht sepse goli vjen nga një goditje standarde dhe duke patur parasysh fiziologjinë dhe anën fizike të ekipit, ne sot ishim në një farë mënyrë të dizavantazhuar nga ana fizike, sepse kemi një shulojtar me shtatëlarësi duke filluar nga Uzuni, nga Aslani, nga Asani, nga Balliu, në një farë mënyrë në nivelin e lartë futbolistik këto ndihen shumë, sidomos goditje standarde dhe edhe nga goditje standarde. Kjo vjen me katër mbrojtje të shtuar aty me kjo spas. Por mënyra se si e shnoi golin është shumë klas. Me Kalmanë, po jo, Raki Vonesa po çita aty një kohësisht. Po fjalë ekzekutimi nga teknika është perfekt fare. Nuk ka vjen mirë, por ekzekutimi është perfekt. Jo, tapim diskutimi. Okej, Peto. Jo, nuk mund të quhet shturje, sepse është fjalë rëndë shturje. Jo, po goli i letë, goli i letë. Ore ti. Goli i letë. Ai të sulmon ti. Pastaj ti erëzoj vetë sa të bëgoni. Nuk çesri ashtu, stoi gjithkohë. Ati që reagim e vonesë në topën e dytë i Hasanit, që duhet shkon të më herët aji, dhe reagim jo i mirë i Strakoshës. Strakosha ra rënd kura, dhe kur u qua prap, dhe më thënë, nuk që reagim si shduhet. Ka diçka në raport me grupin komplet dhe me qëfar bëjmë ne. Pse unë them që neve kemi dhe duhet kemi shanse dhe duhet dojmë shanse tona për të kualifikuar në të grupë. Duhet kuptojmë i gjë, që lojtarët e mdhenjë, lojtarët e mirë, lojtarët e ekstra Lewandowski, apo këtë njëzë e shfarë, të fitojnë ndeshit. Kurse skuadrat e forta dhe kompaktet të mira, të fitojnë kualifikuset dhe të qojnë në Europian në kompetisionet rëndësishme. Merë e shëmbullë e shiko Çekin. Çekia luan me 7 apo 8 lojtarët të Spartia Pragës. Një skuadrë e mirë për nivellet tona, po themi, po modeste në raport me lojtarët e rëndësishëm që luajnë në Europë, apo jo? Fakt tjetër. Pra dhe emrat e Çekis, të gjitha ata që luajnë ndeshjen e parë, ata që luajnë sot, ti asnjë nuk e ke parë asnjëherë të luajë ndonjëherë. Po, si kemi dëgjuar. Por ama, ajo skuadrë e Spartia Pragës, pra çka ke forca Çekis? Forca e Çekis që skuadra. Pra ata nuk kanë lojtarë të mirë brenda, po kanë skuadrën. Unë pretendoj, neve kemi lojtarë shumë të mirë se Çekia. Asë nuk bëhet fjalë. Me Polonin, mbase jemi aty aty. Ajo që duhet bëjmë neve, është që duhet bëjmë skuadrën nga këta lojtarë të mirë. Pra, neve kjo se bëjmë një skuadrë kompakte, të denjë, të lidhur me fanellën, të qartë për objektivat që ne kemi, neve pa tjetër që e mundim Çekin me cilësit, po duke që skuadrë me mirë sa jo, dhe jemi në lojë dhe për të luajtur me Polonin. Pra unë nuk e theme t'i vozdik, që themi neve që ka ardhur momenti që neve t'i mundim. Punon koha për ne? Ne kemi pretenduar. Koha punon për ne? Ne kemi pretenduar. Duke pasur që jemi qeshor? Po shikore, ne kemi pretenduar, kur kundërshtari ka qenë shumë superior se neve. Ne tani kemi zbutur diferencat për kundërshtarët. Mos them që me 4 nga 5 skuadrat e grupit jemi më lartë cilësisht. Ja tabelën. Kjo është ideja. Ja ta shohim tabelën. Nuk mund ta psojmë golin. Olta, çfarë thotë Olta? Krosi gabim e që ato. Marrja e topit të dytë. Jemi që ka ardhur ka njëri i ri, do ja kundërshtoj. Olta ka një replikë për ty, jemi. Më fal.
që thanë, edhe zotëria këtu e tha, që me që ka ardhur trajneri i ri dhe do më thënë lojtarët janë mobilizuar për të luajtur më mirë. Por lojtarët nuk luajnë për trajnerin, luajnë për fanelën, për kombëtarën, sepse trajneri nuk është vetëm një ndeshje. Kushdo që të vi, kushdo ti përfaqëson fanelën tënde, ai do tregoj sot ndeshje. Jo, ti the që lojtarët janë mobilizuar sot vetëm për të nxjerr vlerat e trajnerit. Absolutisht jo. Sepse lojtarët nuk luajnë për trajnerin, luajnë për kombëtarën. Opinioni sakt është ky i Jolës, vetëm se po patjetër. Shoj si ta bënë analizën e ndihmës. Praktika si është? Vend parë. Kemi në vend parë Çekin me 4 pikë, Polonia 3, Moldavia 2, Ishujt Faroe 1 dhe Shqipëria 0. Si do qoftë Çeki, Poloni, Moldovi, kanë nga dy ndeshje, duhet thënë. Ne vendeshjet e rasti kemi në qershor. Këtë klasifikim manush është një lloj shuplake për ne. Se me oforin ton, se pristim kur të lloj klasifikim. Se edhe ishu i të faroj, barazuna, ruan të barazuna. Jo, na bën mirë që të njofim se me kemi në grup. Sepse kishim kujtonim se kishim punë vetëm me Polonin. Ne në larat pallë kemi punë me vetën ton. Ne duhet përmisoj mirë sjelljen ton, mos flasin shumë, po të luajnë. Se gjithmonë kemi fol shumë dhe nuk e di se si është politika e të folës mikrofon, ata e shpërdorojnë shumë, më mirë të mbyllin gojën, e shalla shqetë të kulturë Silvino, me që thotë që është trajneri ndryshimeve, sepse ne nuk kemi informacion dhe s'kemi respekt për kundërshtarët. Kjo që ka ndodhë sot është gjëja më e mirë që të ulim kokën, të vazhdojnë letë na kthehet të flenë gjumë me këtë klasifikim. Letë na kthehet motiv. Edhe, të themi edhe fjalë fund apo jo? Jo, ne këtu jemi. Ndajmi nga Peço, jemi edhe pjesë e dytë. Peço, me që hapëm këtë diskutimin që a punon koha për ne, na e pak entuziazëm zviceran në fund pjesës parë. Shiko, koha punon për ne, është vetëm ndeshja e parë. Nuk diskutohet pa që koha. Qeshin këta se tash entuziazëm zviceranun. Po, më ne e për racionalitet atëre. Shiko, koha punon për ne, është ndeshja e parë dhe besoj që do vinë disa lojtarë nga dëmtimi lojtarë të rëndësishme që do i bëjmë punë si Silvinos. Por, dhe të futem pak e linja këta profesor Papi që e përshëndet shumë, po të shohim sot në futbollin botëror, Argentina fitoi kampionatin botëror, Maroku doli gjysmëfinale, janë ekipe me kënaqëri kombëtare, ekipe homogjene që luajnë dhe për flamurin, nuk është turp ta thuash. Kështu që kjo është gjëja më e rëndësishme e ekipit kombëtar, sepse ekipi kombëtar nuk është ekip klubi, nuk është ekip ku ti gjesh ndeshje çdo radhë, mund ta korrigjosh çdo radhë. Ti vjen një 3-4 muaj bën një ndeshje dhe ajo ndeshje ti përfaqëson veten tënde, familjen tënde, vendin tënd dhe në një farë mënyrë lojtarët duhet të jenë pak ndërgjeshëm që dhe për ekipin kombëtar. Janë të rëgjeshëm, nuk e vënë dyshim fare, nuk e vënë dyshim fare, por duke qenë më homogjen ndoshta dhe duke qenë më të fokusuar ke qëllimi për të fituar, besoj që cilësi kemi mjaftueshëm për të arritur qëllimet tona. Okej, Peço, mos u largo se jemi në fund pjesës së parë, po aq jam një informacion interesant dhe për ty sepse më në fund gjithçka që i duhet një sportisti elitar apo ameritor, ne këtë gjejmë në një qendër të vetme dhe kjo në Shqipëri quhet Wellness Albania Clinic. Është mund aty ke rruga Prokopima, ke rezidencë olimpike, përballë Komitetit Olimpik. Ju duhet një check-up vjetor i detyrueshëm. Çdo sportisti para federimit e bën ke Wellness Albania Clinic. Ju duhet një fizioterapi me mjek fiziatër tuaj, e keni ke Wellness Albania Clinic. Ju duhet laborator, radiologji, grafik, çdo gjë. Kështu që mos u lodhni më. E mbyllim pjesën. Dhe kthehemi pjesë dytë Alesia me të tjerë diskutime. Shkojmë në pjesë. Pjesa e dytë, dashur miq, koha e një tjetër partneri, që është Atlantic, fuqia juaj e sigurimeve, sa herë që bishinën e shkon mendi tek sigurimi i shtëpisë, ajo është për shtëpi, për mfal, për përmbytje, për zjarr, për tërmete, për gjitha, kështu që me një shumë të vogël, gati 100 euro në vit, ju siguroni një shtëpi që ka vlerën rreth 100 mijë euro. Nxitoni që ta bëni gjumin të qetë, sepse me Atlantic realisht ja vlen ky lloj sigurimi i pronës. Neve kemi për të marrë, pra se shkëm kjo maestro, se po diskutonim gjatë reklamës me profesorin, edhe i thot gjëra nga to që për të parë një gjoni, se që ndodhë me trurin tonë, pëse më gole aqë kolaj në erë, profesor, ndo një herë. Pra, kur e konsideron vetën si ekip të vogël, shpesher bën gabime naive. Dhe ne i pësojmë golat në mënyrë naive. Fauli që mori Gjasula ishte i panevojshëm, vendosja e mbrojtjes nuk ishte e gabuar, po goditja me kokë ishte e gabuar. Asnjëherë nuk kthehej topin në qendër.
Topi largohet në krah. Ai ia dha atij sulmuesit polak të gjuante ball për ball me portën. Po sliret ai atje më profesor. Fal or burr se si e ke grida duma. Fal. Pusha. Urdhra, fal. Jo, jo, nuk fal. Lutem, ja jap fjalën. Lutem përfundoj. Kam respekt për motrin. Ai është zësi nga ata që kanë nevojë për këshilla, që qim çojë neve. Po es. Po dhe është ja këshillës. E këshillës, e këshillës, dhe është. Do të thuash gjatë lutem. Jo, jo, mbaro. Jo, ai ai xhefe çajm gola kota, ai xhefe. E kam dhe golin dhe unë aty e kam. E më kaq doja thoja se. Okej. Ai s'ka, s'ka. Mirë, ndërkohë ne do përfitojmë pak nga rasti se kemi maestro në studio dhe gjithë jemi shumë kurioz për ditën pak më shumë. Na thuaj pak fillimisht e ke ndjekur Big Brotherin, tani që ke dalë jashtë dhe si po të duket? Nuk do të shpëtojnë këto pyetjet e Big Brother, ti e di tani. E mbyti tani sa erdhi këtu. Të them të drejtën, nuk e kam ndjekur. Se ke ndjekur fare. Nuk kam ndjekur se kam pas shumë angazhime, kam ndjetur më tepër me njerëzit e mi dhe me familjen time, si por hera se kam ndjekur, hera se kam ndjekur, po jo që ta ndjek. Kush ke kravatë maestros? Kush është rira ti kravatë? Kush ka i gati kravatë? Si? Osa, kush le ke kravati maestro? Unë faktikisht kisha gjithë kohë që po visja me. Unë di që nuk flenë njëri. Si po shtyn maestro kohën pa Luizin tani. Si? Po visja me ndjen ka gjithë kohën, si po shtyn kohën pa Luizin ti. Luizi pa mua apo un pa Luizin, s'po kuptoj. Se un pa Luizin, un pa Luizin po e shty, po Luizi si po e shtyn pa mua. Mendimi im është se ti nuk po shtyn dot pa Luizin. I ka ca ushtar atë që i ka ngelur, kështu që në rregull është dhe Luizi. Megjithatë nuk komentoja për Big Brotherin, por e shikoj që janë përfshirë shumë në atë spektakël, janë përfshirë shumë shqiptarë, do të thënë e kam marrë me emocione shumë të mëdhaja. Duhet ta shikojmë pak më qetë një situatë, një ajo në fund të fundit është një spektakël, është një marrëdhënie midis njëri tjetrit dhe nuk duhet përfshihemi aq shumë sa fillon edhe ne ishim kënaqur me ty, ti ishe ekselent aty. E duke qenë se e the që kishte marrë për masa kaq të mëdhaja Big Brother dhe ka marrë, le të themi, a e prisje gjithë mbështetje ndaj Luizit? E prisja gjithë të mbështetje, por jo kaq të madhe. Jo vetëm ndaj Luizit. Se mbështetje ka maestro, sigurisht, mbështetje kishin të gjithë, por ai mund të ketë pak më shumë. Mbështetja e Luizit është evidente, ja të flasi Olta, se Olta është një fancë e çmendur e Luizit, mes apo kuptoj. Edhe të shprehet me që i dha rasti këtu në studio, të flasi dhe të diskutojë me emrin Luizin, është shumë për Luizin. Po pse ma argumenton ti pse çashtur të mbështetësh Luizin dhe kush e meriton atë të mbështetet më shumë? Po ti shoh dalin femra shqiptare, gra shqiptare, do na kundraj grua, sa i bëjnë gjithë kështu. Në debat. Po ato duan, prapë, në nusin dullë. Po këta dhënuar në njësi atje brënda, more, që ta dhjem. E pa besushme. Këta dhënuar në njësi. Po t'i ka bështetë, se ralove. Ti ka bështetë. Njëriu në vërtet. Maestro. Olta Gjigjarin. Po nga i të vishur të vërtet. Po atë ndikoj pak maestro këtu më dhërë. Pa, normal. Jo, u lajtë. Jo, qiko, duhet kuptojmë që është një lojë dhe kur dalim jashtë, unë mendoj që duhet i shikojmë si në radhë parë si njerëz, por e thash edhe një herë, nuk duhet përfshihemi emocionalisht shumë, sepse kjo pastaj na bën, na krijojnë debate dhe debatet sjellin debate më të ardhshme dhe mendoj që kjo nuk është gjë e mirë për shoqërinë. Ne kemi bërë, më fal. Lutem profesor, patjetër. Shumë ndjes. Profesor, ta thash edhe para, nuk është lojë. Nuk është lojë. Është gabimi më i madh që bëhet nga produksioni kur e quajnë lojë. Po ta shpjegoj, si që ta thash, që ta dëgjoj të gjithë. Endemoli e ka ndërtuar Big Brother si një model antropologjik të matjes sociale të programuar, duke vënë në qendër njeriu në vlerave, në kushtet e shoqërisë së turbokapitalizmit dhe shoqërisë likuide, ku njerëzit për interesa tregu po i largohen vlerave. Dhe, dëgjohet deri në fund, quhet reality show, sepse është një show i matshëm televiziv, ku në miniatur shkon shoqëria me të tëra struktura dhe grupet e saj. Dhe ai që fiton në fund nuk është ai që bën djallëzit më të mëdha, po është ai që është simbol i vlerave që do të jetë model për një shoqëri. Ata që largohen kanë më pak vlera se ai. Prandaj publiku vendos. Dhe nuk është lojë. E thash më përpara si spektakël.
Okej, na duhet. Na duhet shpjegim por. Ku e fillova? Maestro, maestro, maestro. E fillova thashë është një spektakël. Maestro, ej, nesër ke prime spektakël. Në lojë. Shkojmë nesër ke prime në mënyrën e marrëdhënies. Këto gjëra që vlen për prime. Neve jemi në situatë futbolli, kaq na duhet. Trevo Fezo na sjell Moviolën. Ore, sa përqind e ke Partizani me që ke presorin këtu? Partizani sa përqind e kompjuterit me gjithë? Ja ku ke Trevo Fezo. Pak sa? Por se Arsenali. Sa ke lefus inteligencën artificiale? Po, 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 kesi Trevo Fezo. Sa përqind e ka? 25%. Po Tirana? 20. Pra, Partizani je përqindje më të madhe. Po qenë kjo se ata të Partizanit e shkëpuzin këtë pjesën dhe javi në vërjetë. Atere, qa rrasë kemi për sot? Sot ishte një ndeshje arbitruar në mënyrë shumë korrekte nga arbitri Vinčić. Tregoj ishte braç për reklamën ai. Okej. Okay. Kamarieri portokallis, oh. Eduard Rokazin që është personazh i lezetshëm. Edhe kemi edhe regjisorin ton Lir Muhamedi që bën me portokallin që ka qartë. Kemi veçuar vetëm dy raste thjesht për të kompletuar atë arbitrimin pozitiv që e bëri dhe shumë të kujdesshëm dua të them që në krahasim me atë italianin që na arbitroi te 4-1-shi që na dëmtoi jashtë. Jo, ky ishte ky lejohet. Ky ishte, po edhe e ruajti lojën, domethënë kartonin e parë të verdh, e dha pjesën e dytë, domethënë nuk donte që të bëhej të ndikonte fare në lojë. Ky këtu është një rast që është faul dhe është dhe karton i verdh për Hasanin, po që këtu e toleroi, se edhe minuta ishte minuta 7 dhe e këshilloi, i tha e fundit, megjithëse Hasani bëri një faul tjetër më vonë, por ishte i ekuilibruar dhe për Polonina. Ky është faul taktik. E dëgjova edhe Redi në koment që tha shumë mirë. Se super. Po, sepse del ekipi del para me forca të shumta, kështu që ishte faul. Edhe ju bën thjesht ndeshje. Ktu mos si se thjesht, po po jo, mëna e solli ashtu siç duhej Redi, sepse shikoj, një karton i verdh këtu. Ta vështirëson pastaj ndeshjen. Po spati ndryhet të rënda, spati agresivitet. Ndeshja me pyetje që kredi për Ozil, edhe presori. Çka kishte sot ai? Çka kishte sot ai? Kush? Uzuni. Do të thënë, po dikush e tha këtu që e tha profesori, maestro, që ka një lloj vetë frenimi me ekipin kombëtar. Po, shprehet më mirë me ekipin e klubit. Po, edhe unë jam me këtë që tha Jemini, që gjyqtari nuk na paragjykoi si një shtet i vogël, si një ekip i vogël. Dhe në statistika në fund, Polonia kishte, ekipi kombëtar polak ka bërë 21 faulla, ekipi shqiptar 11. Pra loja jonë ka qenë më e pastër. Më fervë. Më fervë. Kemi dhe një rast tjetër. Po, edhe për Uzunin, po me që qofsi. Po. Uzuni do të kuptojmë gjë që tani është profilizuar si sulmues qendre ose si sulmues i dytë. Ndërkohë që sot ju kërkuat të bëjë një rol tjetër, që e ka bërë përpara sa të shkonte në Spanjë, që e ka bërë mirë, nuk e ka bërë keq, por tashmë ai është shkëputur pak nga ky rol. Pra që të kthehet deri në 20 metrat e fundit për të mbajtur mbrojtjen e mbrojtit kundërshtar, që e bëri sot. Ai sot në Spanjë po luan ose si sulmues i parë ose si sulmues i dytë. E filloi fillimisht me Granada. Ka bërë vjet e Granada. I të ndërprisë sekond se kemi live në YouTube-in e Federatës direkt Silvinjën. Hajde se mos i kapim një fjalë të bukur Silvinjë se është live në këtë moment. Mos të rroni jemi 2 pa çrek ora eksakt. Ja ku kemi. Nuk është se më ka befasuar Polonia, është një ekip që luan fort, ne kishim parashikuar po thonë se gjitha situatat e lojës, ata kanë një skuadër që është mësuar të luajë në nivele të larta, por gjithsesi ne interpretuam shumë mirë ndeshjen, u përpoqëm të jemi sa më pak hapësirë dhe kishim mundësi reale për të barazuar dhe që do të ishte edhe rezultati më i drejtë kësaj ndeshje. Ishte përkthimi i përgjithshëm për Silvinjo. Jakub Zhrepin, Inter Japosat, po në treveshe hqevëm za të gazetar polak, se pyet në polonisht. Vtore, vzpominau pan o tym, że jest to zawodnik kluczowy dla reprezentacji Polski. A ja chciałem zapytać, czy nie taki Lewandowski straszny, jak go malują, czy to może zasługa waszych defensorów, że dzisiaj sobie nie pograł za dużo kapitan naszej reprezentacji. Live, to Silvinjo direkt mbas ndeshjes. E jemi duke ndjekur këtu me Federatën. Ai ishte vërtet aq i frikshëm sa të gjithë sa kishim komentuar ditë për para, por në këtë ndeshje apo ishte merit e mbrojtësve të Shqipërisë që arritën ta mbani situatën në kontroll dhe duke shmangur çdo rrezik që vinte prej tij. E la domanda i due parti, e Lewandowski è decisivo un grandissimo calciatore.
decisivo per il Barcellona, era decisivo per il Bayern, decisivo importante per Polonia, ma è tanto. Dopo tutti i due difensori nostri hanno fatto veramente una bella gara, però non solo loro, per tutte le squadre. Quando si difende tutti. Il piano era quello lì. Noi abbiamo fatto 100% la parte difensiva, benissimo, nel senso una volta abbiamo sbagliato, una, due volte. Non è che lui non ha fatto una bella gara, è che noi difensivamente eravamo stati veramente molto bene schierati e bene in partita, ma lui è un calciatore forte, molto decisivo per tutte le squadre e anche per la Polonia, secondo me. Sigurisht Lewandowski është një lojtar shumë, nuk është thjesht një lojtar shumë cilësor, ai është një lojtar vendimtar do të thoja, është një lojtar që ka bërë, ka treguar këtë pra faktin që është vendimtar, qoftë me ekipe si Bayern, qoftë me ekipe si Barcelona dhe sigurisht edhe me skuadrën e Polonisë, por mendoj se dy fakti që ai nuk ishte aq rrezikshëm sot erdhi sepse erdhi nga që bërë si tani ishin shumë të vendosur mirë dhe i bërë shumë mirë detyrat e tyre mbrojtëse, por edhe ekipi ishte i vendosur shumë mirë në fushë dhe në kompleks bëri një paraqitje shumë të mirë në aspektin defensiv, me përjashtim të ndonjë gabimi shumë të vogël. Lewandowski bëri ndeshjet mirë, por mendoj se ne ishim shumë mirë dhe kishë arsye përse ai nuk mundi të ishte vendimtar sot. Ishte përgjigje pra e Silvinius dhe gazetarit polak në lidhje me Lewandowski. Ishte një pjesë e konferencës shtypit jemi live. Për mbrojtjen, ra në sy që gabuan pak, një ose dy herë. Nuk e di, kemi edhe ne këtë ndjesin në mbrojtjen së Silvinius. Silvinius foli mirë për mbrojtjen. Në parashtim të gabimit golit e ndoshta ndonjë tjetri. Sot, komplet faza mbrojtëse e ekipit ishte deri diku pozitive. Patëm problemin që Mihai, duke qenë se nuk është një majt, kishte probleme në impostimin e manovrës, ata e dinin këtë, si duket dhe ishte studiuar që çdo top ta çonin te ai në momentin që ditë me top dhe ta vinin vështirësi, na thyen disa aksione atje. Por në përgjithësi nuk është se na hasën probleme. Kumbull është lojtar i cili e ka qef kur i vihet një lojtar që ka një pikë referimi. Mihai bëri ndeshje të mirë, ka pasur disa problematika, por sot bëri ndeshje të mirë, sidomos me rastin që na shpëtoi nga goli dyt i dytë i por edhe mirë në ndërhyrje dhe dyshje balliu me Hysajn, sepse sot ishim me 4, pra kishim edhe këta dy lojtarë anësor, mirë në mbylljet e diagonaleve duke anulluar dhe kundërshtarët tyre direkt. Sot pjesën e parë mes fusha na çaloi pak. Për Ramadani, Mastani nuk ishin në nivelin e dur, dhe mbase pjesën e dytë, se pjesën e parë ishte Uzuni, do të thonë, mund na jepte pak më tepër, sepse, do të thonë, impakti i tij në manovrën tonë sulmuese është i rëndësishëm. S'na elektrizoi sot si që prisim, por ka kohë Uzuni se, aman, mos, s'ka romantik. Që të thojë përfundimisht? Edhe këtu, që ta mbyllë, se nga që ka dhenë disa e Glenn, edhe këtu ka që një kartoni verdh për Lewandowskin, për sëri nuk e ka dhenë, po tash, ishte në gjithë linjën arbitri, ishte shumë pozitiv sot. Qofse, do them edhe dy fjallë për Kosovën, se... Bëjmë rëveshje këshu, bëjmë jute kredit, bëjmë pjesën e tretë, Kosovë dhe botë, jemi? Dhe? Super. Mam. Të nësa për shqiprime që jemi, në ndeshën tjene kemi Moldavin këtu. Po, në qeshor. Qeshor. Për të bërë fesë, se kemi ndeshën e parë, në stadiumin tonë. Dhe ishe mirë mendoja unë që bilet të ishe i të shmim favorizuës dhe për gjithë, edhe mund të ishe mund të kishim stadion të mbushim edhe me gra, me fmi, të bëjmë fesë. Kemi kohë, mund të bëjmë një plan. Edhe me që kemi këtë, maestro, të themi gjë, maestro, ma përmëndi kë, se unë e njofa si të tua, edhe unë vdes më gjojt, më këndojt ti një him kontar në stadium, si që ka bërë dërta një Kastriotusha, si kur ta merje këtë stafetit, do ishte i lumëtur. E pranon sfidë ndeshje në Moldavin, se tani bënë organizimin, flet me federatën, mos e bëjmë i gjithë bugur? Unë absolutisht do jem gjithmonë i gatshëm nëse më bëhet ftesa, për të kënduar him një kontar për tifozët, por edhe për ekipin kontar. Okej. Bravo, maestro, i marri. Skam ko, Tano. Marskas, gjitha jo Italia aty, dhe ikën budalen të moro një nga Argentina, një italiana atje, që të ndën Amerikë, dhe nga trojhim në Brilomsh. Kurse unë të siguroj që nuk do të atërroj. Thot që po s'ka trojhë hymnin. Jo, po e trojhë, maestro. Po e trojhë. Êshtë momenti jute kredit, nëse keni nevoj për një kredit të shpejt, mos kërkoni më larkë se aplikacioni MyJute. Me MyJute app, ju mund të aplikoni për një kredit në gjdo kohë, ku do dhe të merë një përgjigje me një herë.
Për të marrë një kredi në MyJute App, ju duhet vetëm të shkarkoni aplikacionin nga App Store ose Play Store dhe të regjistroheni. Më pas, ju mund të zgjidhni nevojën tuaj për financim dhe të vendosni shumën e kërkuar me disa hapa të thjeshta dhe të shpejta. Kredia juaj do të jetë gati sa hap e mbyll syt. Aplikoni tani për një kredi në MyJute App dhe merrni paratë që ju nevojiten sot. Është patjetër shumë efektive, kështu që na duhet ju të kredit gjithmonë. Pjesën e tretë këtu, barazimi i Kosovës që do bëjmë një analizë dhe ndeshjet e luajtura në Europë në këto elnatore. Direkt, mbas publicitetit. Pjesa e tretë, dashur miq, dhe pak minuta për mbyllur emisionin. Ka një replikë 20 sekonda Olta Sheta për ta stokën. Më shumë se 20 sekonda. Do i thoja tani që çaturpi është për mua që u mbështes Luisin. Edhe çaturpi është për ty që ti mbështet Oltën. Ja ta them unë. Pa, më thuaj. Unë jam shumë. Duart roket s'ka gjë. Unë mendoj që dëgjoj nga më të rriturit dhe marr dhe këshilla. Pa. Unë e vlerësojmë, këtë përgjënë tënde të adha presor papi që pari. Jo, pa, presor papi, blerat. Jo, më falë një sekundë, presor papi, më ka të ndë unë, se pare se ke kuptu ti dhe pare se kam kuptu. Një sekundë, për nuk e lejë unë të ma thot atë fjalë. Pa. Presor papi tha, aji që ka vlera është brënda, ata që kanë më pak vlera kanë dalur jashtë, që përgjigjen e keti, se e ke brënda dhe Luisi. Presor papi tha që në fund fare, do fitoj njëri me vlera. Po, në fund fare, si me akoma në fund. Qëka për seriosi, jeni të gjithë për prime dhe maestro. Unë mendoj të vëmë një skedin. Një skedin për gratë të gjithë. Nuk për e orë. Të lutëm se pëse kemi një rezultat që konsiderojt pozitiv. Më falë. Profesor, ta lëmë të... Artan, mos e përdor më fjallën turp. Ah, bravo. Por tu e kisha dhe unë, prandaj doja të rektifoja, e kupta? Ju vërën dhe profesorit. Sepse ju e unë kuptimin vetë fjallës. Mos falë. Po, ke drejt profesor dhe... Shqipëri, falë, Kosovë, Izrael. Izrael, Kosovë, se ishte në Izrael. Në Tel Aviv. Kam qenë në Prishtinë dhe kam parë ndeshje në atmosferë kosovarë. Miqë kosovarë. Dhe në fakt... Shqiptarë është Kosovë. Shqiptarë është Kosovë. Profesori do nga korrigjojë gjithë dhe kështë... Nuk ka kom kosovarë. Së shkulli gjithë kjo gjithë në Kosovë. Edhe neve në televizion du të themi gjithë më këtë se ndonjërë të kojnë. Shqiptarë Kosovë, si që ka Shqiptarë Vlorës, ka të Kosovë. Shqiptarë Qamëris. Ajo që më ka bërë për shtypje edhe për Kosovën për mirë, ishte që ka luajtur ndeshje shumë të barabartë me Izraelin, madje pjesën e dytë ka luajtur më mirë se sa Izraeli. Ju anullua një gol Rashicës kur ishte 0-1 për të bërë 0-2, ishte i drejt gol, ju anullua me VAR sepse ka marrë topin me dorë, shumë i vështirë për të u parë. Ka humbur një rast flagrant në minutën 94, po Rashica në 5 metër për ta bërë 2-1 ndeshjen. Po ajo që më pëlqeu shumë, Manush, është që Kosova në ndryshimin e ne, po dhe në ndryshimin e ne, guxon më shumë se sa ne. Do më thanë, ajo më duke se ne na mungon, ne duhet të guxojmë më shumë. Në qovë se ne tani pretendojmë, se ne në shdoj edicion këtë moto kemi, të marim pjesë në Evropian, nuk mund të shkojmë. Ose krasome në Kosovën, a kraso Kosovën në Kosovën në edicion e shkuar si është? Êshtë më mirë, sigurisht, po më mirë kjo Kosovë, por shiko, edhe vjetë Kosova e ka këtë që guxonë, Manush. Qartë, qartë. Më mirë të umbësh duke guxuar. Jo, edhe gola ka pa fund, ka pësuar dhe ka bërë. Po, pa tjetër, sepse këtu duhet kështë fituar në Izraela, dhe Izraeli ishte pjesën e dytë që mbroj. Ja kupton tani se... Që Izraeli nuk është ekipi dobet. Së është ekipi dobet, pra, s'duhet jetë ekipi dobet. Jo, është ekipi fort. Ne kemi luajtur me Izraelin. Ne luajtur, po. Dhe Izraeli këtur në Tiran, neve në mundi, edhe pse ne kishim një skuadër superiore nda Izraelit. Në mundi dhe në mundi bindëshim, do të në aspekt në loje, me cilësie, madhe i Solomon, e i lojtari, a i në e bëri gjemën. Ka një gjë që Kosova ka karakteristikat tjera në raport me neve. Pra që skuadrë e ndërtuar ndryshe me tjetër gen, pra me lojtarë që teknikisht, po themi janë më të predispozuar për të shkuar për para, për të shkuar në një kundra njëshin e tjetje, por në raport me vetën e saj Kosova, mos bëjm krahasime të gabuara me neve, ka atë që ka një rritje shumë të madhe të disa lojtarëve, të gjendjes së tyre, të statusit të tyre, të staturës, më falë. Pra portieri, më në fund, portieri këj Muric, tani po luan në një skuadrë dhe është titular dhe po ka një gjendje shumë të mirë. Ramani është bërë një nga që nëmbrojtë më të mirë të serisa.
ka një rritje të lojtarëve mes fushës. Rashica më në fund luan mirë. Morici Delemri ke Real Madridit, ke Real Madridit. Rashica më i miri i Galatasarayt. Një nga shënuesit e La Ligës. Ore Delemri ke Real Madridit, gjithmonë që ndarë kur të marrë Moricin. Ka shënuar 10 gol. Janë pak a shumë ata lojtar, janë pak a shumë ata lojtar, por me një rritje individuale shumë të rëndësishme. Pra, ata janë në një moment shumë të mirë. Dhe ky barazim që morën atje, që mund të ishte edhe fitore, nëse Rashica do e kishte shfrytzuar një çik më mirë atë rast në fundit. Edhe me këtë barazim prapë janë me një këmb, janë me një këmb tani për kualifikimin, ëh. Po se kanë grupe edhe më të lehtë, vetëm gjithçën kanë. Ajo që më bindi, është që Kosova me këtë që tregojnë këtë ndeshje, psikologjikisht tani është avantazhuar në ndeshjen me Izraelin në Prishtinë, ëh. Pra Stoka, lexon pak statusin që ka bërë kryeministri për ndeshjen. Lexoj çik shpejt. Ja. E ke celular? Tan, me siguri nuk kuptoj nga futbolli, po nuk rrit dot pa shkruar këtu sonë se kjo është Shqipëri që para sot, që ishte një Shqipëri dinjitoze, me vetbesim, përkushtim e zotësi, e cila meritonte si minimum barazimin në një stadium kundështar nga më të zjarrët e Europës, ku ndonjë Polonie të vënë në bashkësi nga fillimi në fund. Prandaj, për gëzim e kuqëzimve, për këtë debutim shumë premtues dhe kurajo e besim për mëtej në rrugëtimin e sapo nisur drejt eurofinaleve. Edhe e ka parë pak a shumë sine. Kërkoj falë Oltës për çfarë? Për këtë kërkimin? Kërkoj ndjes, nëse... Kërkoj ndjes, nëse... Normal. Ishte gjithçka, profesor Papi. Falenderojmë gjithë këne. O, baroje? Baroj. Ka shpejt? Ka shpejt. Bas kryeministrit? Bas kryeministrit baroj. Nuk kemi ne të drejt flasim. Ba, tu e që dushtit, vetëm ti mund të arjavshim. Tu e kryeministrit mos kujtojt njerë në honë për komtaren. Më shpejt. Po të afilloj nga ekipe zëngjirë, edhe të bëjt sa më shpejt ligjim për sportin. Papi, të bëjt replik, papi, bëjt replik. Më shodhe një letë njëri. Do t'i bëjt replik. Po ku ka kose kemi lajme të qërë? Nësë është një kryeministr që ka bërë për Shqiprin, kjo është. Që ka stadiumet? Iku, atëre kjo është tamam diskutim për gjitha duhet. Falenderit Olta, falenderit maestro, profesor në presim. Kosta, ju presim, e fundit varë nga sinemati. I bëri që i bëri stadiumet, më nësjeve dhe i popull që ti mbushim. Ato se hakë të ministri. Natë në mirë, Ale, jam stjerë. Ju presim të rënarë, natë në mirë.